Një shpërthim i fuqishëm tronditi Elbasanin mëngjesin e kësaj të enjte. Lënda plasës e tritol C4 është vendosur në vilën e të shumëkërkuarit Talo Çela në orën 04:45. Siç shihet në pamje, tritoli ka shkaktuar dëme të shumta materiale në katin e parë. Nuk ka të lënduar pasi Çela ka larguar për disa kohësh familjarët nga fshati Katundi i ri i Elbasanit. Fuqia shpërthyese shihet edhe nga dëmet dhe ka shkaktuar dëme edhe në një bar kafe përballë vilës. Policia ka sekuestruar pamjet filmike dhe nga hetimet rezulton se tritoli C4 është vendosur nga një person i vetëm në kolonën e shtëpisë. Në vendin e ngjarjes, përpos ekspertëve të policisë kriminale, bëriti edhe drejtuesi i policisë Alket Shatro. Kjo ngjarje vjen vetëm 2 ditë pas tritolit që shpërtheu në Durrës, në shtëpinë e Skënder Hoxhës, kushëriri të Nureddin Dumanit. Hetimet janë përqendruar te konflikti i përgjakshëm mes dy ish miqve, Talo Çela dhe Nureddin Dumani, që pas grabitjes së Rinasit u kthye në armiq. Një muaj e gjysmë më parë, Talo Çelës i vran vëllanë, Bujar Çela, ku autori i dyshuar është pikërisht Nureddin Dumani. Misia e prishur mes Nureddin Dumani dhe Talo Çelës ka sjell disa viktima në Elbasan, Durrës, Rogozhin dhe atentate me tritol në Banesa. Çela dhe Dumani, të dy persona të shumë kërkuar, dyshohet se kanë marrë pjesë në grabitjen e miliona eurove në aeroportin e Rinasit, si dhe kanë organizuar vrasjen e vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia në Durrës.